Ju zjeni nëpër kafenet, kjo parti, PD-ja është kështu, është me mirë, PS. Jo, shqiptarë. PD-ja e PS janë anti-shqiptare. Janë motra të dyja. E patë dhe vetë çfarë po bëjnë. E patë dhe vetë sot PD-ja me PS-n, që duhet thoshte në minutën e parë, po, i hiqet titulli i zëvendëskryeministres. Ata s'kanë imunitet, po tashi kohën e fundit të kanë bëni, jo imunitet të kenë, po të kenë e Kinën me vete, ata kanë përfunduar dashur shqiptarë. U erdhi radha shqiptarëve, u erdhi radha patriotëve të dalën, u erdhi radha intelektualëve që kanë 35 vjet që nuk i përfillën. Po përfillën vetëm injorantët, spiunët, shqipfolësit, i marrën nga rruga i bëjnë deputet, i marrën nga rruga i bëjnë ministra, si ato fytyrat e tyre që janë atje, 5 e 4 janë mënjanë, që llamatisin sikur ata duan të dinë dekume. Po ata janë vetë hajdut, ata janë non grata vetë, ata janë vetë fletët e arrestimit janë bërë qëkurit atyre nokës e dokës. Pra të dashur shqiptar, erdhi koha e juaj.